Kjo sipërfaqe e madhe toke të cilën e kishin mbuluar ferrat në zonën e quajtur Fang, mes kufirit të ndarës të Lezhës dhe Vau të Dejës, u punua për herë të parë në vitin 2014. Hysni Syla, një shqiptar i Kosovës, pas 30 viteve punë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendosi të investoj miliona dollar në Shqipëri. Kam qenë i përndjekur politikisht në Kosovë, dhe fati e deshe që të ikin në Amerikë, edhe i kam marrë dokumentacionet, i kam përfitu edhe shtetësinë amerikane. Shoku im, një bashkë luftëtar i luftës, Haç Balidema, e kishte marrë këtë tokë nga qeveria për 99 vjetë. Edhe e vendosëm, edhe mu më pëlqej, që vendosëm për deri sa s'ka rritën në asë një regjim kjo tokë të bëhet e punës, tokë pjellore, vendosëm që të bëjmë një diçka të mirë edhe për zonën, po edhe në qovë se del diçka për neve në i fitim. 64 vjeçari ka mbillë 100 hektar tokë me ara që së shpejti do të japin prodhimin. Tokë e vdekur, është jo e pleherume, dohet me shpenzunën shumë për të rinjallë bimin. Marëm pleher natural, kemi të bukë në krejtë zonën, kemi bëdhe një rezervuar të ujtë. Shpenzimet më dha kolosale, po oroj që t'ja vlenë, spoko e kena ndryshu edhe klimen e zonës. Mbjellja e plantacioneve me ara në këtë tokë të pashfrytëzuar asnjëherë ka qenë mjaft e vështirë. Agronomët e ardhur nga Kosova po kryen shartimin e fidanëve. E fidanët nuk kanë dalë ato që ka prit pronari, tash këtë rast është një investim mos me thoni dështum, që duhet me u rikthy dhe me korrigju situatën, për arsye se kemi bërë me një sipërfaqe mbi 100 hektar. Vendi si vend ka shumë klimë përshtatshme për kultivimin e arës, mirë po klima politike është shumë e disfavorshme në Shqipëri, në krahasuar me klimën politike në Kosovë, për shkak se për një hektar arra në Kosovë paguhesh 500 euro. Investitori Hysni Syla thot se në këtë vend ka gjetru një mjedis të ngrohtë dhe mirë kuptimin e banorve, por as pak mbështetjen e shtetit shqiptar. Fatkesisht nuk kemi pas asnjë mbështetje nga shteti, po më pëlqen zona, më pëlqen shumë njerëz, i dua këta njerëz me shpirt, janë shumë njerëz të ndershëm. Presirin do ta kaloj këtu, në mesin e këtyre vëllezërve, të nënshatit, të fishtes, krajnit, të gjithëve.